Një poezi nga Teodor Keko, titullohet Pak thyer kokën. Do iki dhe kokën nuk o ta kthej, të shikoj dajtin plak të trishtuar, të shoh kafet mbushur me pleq, të shoh gazetat në rrugë shtruar. Pse ta kthej kokën? Këtu çdo cep një gjë të hidhur më kujton, një fëmini që iku për lesh sa për rinin, si erdhi shkoi. Do iki, borxhe më kujt si kam, të lehtë në trup e kam ndërgjegjen, dhe që mos kthehem më kur pas, do marr me vete vetëm vdekjen. Do shta do ketë për mua globi një pëllëm vend me paqe, jetë, një pëllëm vend ku nuk është hobi, mos lësh njeri të jetë i qetë. Një zot e di në do kem fatë, por si do qoftë, do jetë më mirë. Një zë më thotë, mbathja me vrapë, dhe tjetri shtonë, ikë me dëshirë.